Maksimumi që qeveria jo ka arritur të taksoj, të marrë nga ekonomia jo është diku të 28%. Pasin varësit edhe GDP. Varësit të vëndit. Është një nga raportet më të ulta në gjithë kontinentin. Do të thënë edhe Malizi dhe Maqedonia e kanë diku të 32-33%. Ndërkohë pasaj po të shkojmë në vendet skandinave apo Francë, po flasim niveli edhe mbi 50%. Po kjo nuk është rastësishme. Do të thënë në vende si Shqipëria apo nëse do të shohësh edhe më shumë në vende si Afrika për shembull, taksat janë të ulta ose aftësia e qeverisë për të thithur taksa nga ekonomia është e ulët, sepse qytetarët përballen me një sër kostosh të tjera. Pra bizneset paguajnë koston e korrupsionit, mungesës e infrastrukturës, mungesës kapitalit njerëzor, pra në një vend ku jetesa është e vështirë për një sër arsyesh të tjera, nuk mundet të mbi taksosh. Është shumë e thjeshtë të taksosh danezin që nuk ka as edhe një problem në jetën e tij, se sa të taksosh shqiptarin apo po them egjiptianin edhe e kështu me radhë. Dhe është një debat gati prej 8 deri në 10 vitesh, mos edhe më shumë, edhe mes disa institucioneve ndërkombëtare në Shqipëri që rekomandojnë që qeveria duhet të thithë më shumë taksa. Duhet të thithë më shumë taksa në mënyrë që të ofrojë më shumë shërbime publike. Dhe reagimi im i parë është pikërisht ky që bëreti. Po pse? Do të thënë, nëse do të thithësh më shumë taksa, duhet i meritosh. Po. Dhe deri më sot qeveria shqiptare nuk ka treguar që është shumë sakt në përdorimin e tyre, sidomos shifrat e fundit të rrugëve për shembull që ti përmendë, janë të tmerrshme, do të thënë, kalon për të çdo lloj niveli. Dhe problemi për ta lidhur pak me atë që po flisim më parë është që un kam shumë frikë që qeveria do të synoj të zgjidh një sër problemesh nga këto afat shkurtra, duke rritur borxhin publik, dhe nëse pas nesër do të përdori pikërisht këtë si argument kryesor për të thënë, po mirë, unë ju ndihmova në momentin që kishit vështirësi. A ju ndihmova unë për të ulur çmimin e naftës atëherë kur e kishit problem? A ju ndihmova një sër sektorësh të tjerë të shoqërisë, bujqit, përpunuesit e qumshit e tjerë tjerë? Po këto kanë kosto. U rrit borxhi publik, prandaj ne të gjithë si shoqëri do duhet të paguajmë më shumë. Dhe kam shumë frikë që mbas 3-4 vitesh ne do jemi në një moment të tillë ku do fillojmë të taksohemi më shumë dhe do taksohemi po te këto produkte, do taksohemi sërish te produktet e konsumit, sepse po të fillojmë të gjurmojmë kapitalin dhe të ardhurat, dihet se pasuria e kujt do ekspozohet. Dhe sinqerisht plani ky ka qenë, plani ka qenë që deri në 2025-26 qeveria të arrinte të mblidhte gëthuese 600 milion euro më shumë në vit sa që mbledh aktualisht. Strategjia fiskale, po. Që është këshilluar dhe nga konsulentë të tjerë dhe nga institucione ndërkombëtare, kuptohet sepse institucione ndërkombëtare thonë duhet paguash borxhin, domethënë nuk më intereson si e bën, mjafton që ta bësh mbas çfarë pike sepse është problem, kthehet edhe problem ndërkombëtar pamundësia për të paguar borxhin, dhe mënyra më e shkurtër është për të rritur taksat. Kështu që mua më friksojnë pak të gjitha këto, le të themi, hendeqet fiskale që po krijohen. Sepse kam frikë se mbas 4-5 vjetësh do vi një moment që do përdoren këto pasaj si alibi për të patur një val rritjesh taksash mbi një sër produktesh që ne konsumojmë.